E di që më bërë tjetër për shtypje? Që mira sri do të se konë kopë. Bën guidëm, shëshëronë turistët në shtigje malësh, edhe e se hecë, gjeve nga një send me vlerë. Në fillim të mbante në shpi, tani ka bërë muzeun. Nuk isha parë muzeet në gjashëm me muzeun tëndë. E jeshtë e koshmë, përse filloj? Nuk është tama muze, a ishtë një koleksion. Muze mbi muze, sepse e ka bërë një zonjë që kishe lezuar ti për luftën italo-greke? Shumë pak di, jam për luftën italo-greke, po duke parë gjëra ndhe i këtej, më bërë një përshtypje dhe që kishë ndëgjuar një qik nga gjyshrit e nga... Po nuk flitej shumë, nuk se flitej shumë, nuk e di pse. Dhe pastaj një grupe alpinës që vinë nga Italia, që janë të interesuar për të për të gjetur kujtimet e gjyshërve, të dajave, të njerëzve të tyre. Se kanë ndekur. Dhe ata pastaj ma kanë atë shtysën që pse mos t'i shoqëroj duke të njohur dhe vendi shtigjet e malit, pse mos t'i shoqëroj unë? Të fillove të kërkosh pastaj në ato shtigje, shikove mbeturina të kohës, kujtime. Dhe në fshat kemi gjetur gjithë shumë gjëra, dhe këtu, tamam të shtëpia ime kam gjetur shumë gjëra. Çka ke gjetur në shtëpi? Po kam gjetur armë të vjetra, të ndryshkura kam gjetur. Kush je e para që gjete? Kam gjetur një pushkë italiane të vjetër. E ke këtu? E kam këtu, me gjithë bombat. Të groposur në një themel shtëpie dhe pastaj duke... E gjetë këtu në fshatë këtë? Në oborin e shpistime, duke bërë punimet për nivelimin. Ho dhe një copë gjyre, ho dhe një bombë, ho dhe një diçka tjetër. Që elmeta, të gjithë. Kjo pasaj ishte elmeta italianve. Dhe kjo është ja me të po bidonat e ujtë ushtarve dhe plot gaveta me shënime, me shkrime, me... Ka se kanë dhe shënime? Po, plot, me plot kemi gjetë me shënime, kjo... Ka gjelluar në një për shëmbull po, të ketë një shënime? Po, Toni Italo, me thjala e ledzohet, po tani... Toni Italo? Po, edhe viti lindjes ati të ushtarit, edhe Viva Duce këtu nga mbrapa, që nuk e dija e dalon ti, ja Viva këtu. Viva Duce, edhe qka është dedikuar a i nëjë diqka. Kemi gjetë plot nga këto. Ke pas të tjera dedikime? Kam pas, po, fillojnë edhe më basin. Mi kanë marrë. Kusht e ka marrë në njëri që gjeti jo, vetën po, apo jo? Po, i ka kam nisur, se ja kemi nisur familjarve, se ishin me po thuaj se me adresat plota, ja kemi nisur familjarve, ta atyre edhe. Bukur, se ishte diçka që po më ka qëlluar. Po. Për shumë, ma tregoj një stëri. Po, më, kemi gjetë një gavet të shkruar dhe ata alpinët që erdhën këtu e morën, dhe unë la dhurova me kjep të atëshuar edhe quan familjes dhe na kam falendiruar shumë. Kush ishte humbur familjes? Po në base i gjyshi nuk e di, ato të brezi tret tash t'i kishe ngele dhe... Ata që morën të shkruajtë? Po pa tjetë... Që shkruante? Po të falen deri me pa fund... Jo që shkruante të ka u që gjetën? Ditë lindja ati, vënd banimi, edhe pasaj i dedikim për dashurën e vetë. Oh, emri, sa e po nuk bukur, e kujtoj do të emrin e gocës. Sa bukur, sa shumë bukur. Mund të ka qëlluar që ti ke gjetur, po, po. Edhe kjo për shumë. Aja është një pjesë... Kjo është numri 159. Aja është një pjesë e arkës municionit, diçka që tregon. Ato janë të identifikuar me ushtarakët më shumë. Pastaj këtu ka gjëra të vogla pafund, këto janë pjesë të ripave të çantave të Shi. Pistoleta. Pistoleta, u sa e rëm çeka. Sa e rëm. Do të ku i ke gjetur këto? Këto i kam gjetur në përmal më shumë. Në male? Po, në male. Po si, ese si del përpara? Po duke kërkuar, unë e di ku është bërë lufta dhe duke shkuar tek midis gurve atje, midis shkureve. E madhe, fillove të lezosh për historinë pastaj. Po pa tjetër, pastaj u futa dhe të studiu se duke shkuar në malë me dhe me turist, po du t'i flasë diçka. Filan datë u bë lufta, si u bë, sa u vranë, sa ngelën, kush fitoj, kush... Në këtë kuot fitoj italiani, të kuot greku... Shiko, më besoni, nuk ka shansë të bëhe turizmi në Shqipëri, edhe pa kuriozitetet kësaj kohe. Dhe kjo krainë, kjo luginë është thesar, është thesar. Kështu që uroj çdo njeri di një histori, të mund ta tregoj në këtë mënyrë që ka treguar Mira në një prej muzeumeve, muzeume, unë që muzeum këtë, më origjinale, më unike që kam parë, se ka bërë vetë të gjithin. Edhe tani rrezik që e ke bërë, nuk ti jep edhe më njëri gjë po gjë. Jo, nuk jep njëri. Tani thonë, po tani po i blen po nga pak. Tani ka filluar i blen. Dikur i gjente në mal, tani i blen. Më parë mi dhuroni xhan, po këtu ka gjëra pa fund, po kjo është gryka e mitralozit rënd. Italian Breda. Breda Trenta. Brenda Trenta. Kjo është një pjesë. Në një ke gëzuar më shumë, Mira? Që ke gjithë që të ka gëzuar më shumë? Po ja gjëra që i kam pasë të veçanta, përshumë kjo të kam gjithë së fundi. Kjo ishte një gjë e pashkatruar. Si që ka i qënë, nga që është bakër, nuk është prishur. Se kufare, shumica janë prishur se kanë qënë hekura. Se gjendë i shkatë shkruar. Pasaj
Tu tek ne janë akoma mbetjet e ushtarëve. Ne kemi gjetur edhe mbetje umane. I kemi shënuar me fjalë ku janë. Kemi shënuar. Kur emroni, ku të thoni? Atyre alpinëve që vinë. I thoni atyre? Kështu që ka qenë Njoto. Njoto, i pa identifikuar, dikush i pa identifikuar. Alpi Njoto, edhe numri. Të gjitha elmetet. Ky është krori i vitralozit. Komplet krori. To janë fishek të grekve, të përdor nga ushtarët grek. Wow, sa shumë bidha dhe. Po, mu të tregoj bidonin e ujë të shpuar, me fjalë të përshkuar nga plumbi. Te i ka hyrë dhe ka dalë. A, i ka përshkuar bidonin. Mas e ka pas dhe në kuris a i shkreti, ku shë di. Dhe ka vdekur të këtë mënyrë. E, ose në një elme të shpuar që mund të të them. Mira ma habita. Elmeta që ka përshkuar breshëria dhe pasaj... Me ndota që fundin e atit ushtarit. Kjo pastaj është gota e ushtarit, gota personale. Edhe kjo është e shkruar, ka disa... Në fjalit e atit. Po. Kjo të gjitha. Të ka ardhur njëri që ka pasur gjyshin në luft? Ka ardhur shumë, po. Edhe grek, biles. Edhe grek. E pra, italian vinë më shumë po grek. Italian më shumë, po dhe grek po fillojnë po vinë, se duke... Interneti pasaj ka bërë atë pjesën e vetë. Ti e ke këtë, e tregon në internet që e ke. Kështu që tani ti e burimi ku ata vinë. Unë jam e gjetë shme për turistët. Po këtë teli, Mira? Teli është teli ndarës i vijës frontit. Dhe ushtarët dhe në deri si, por në majë të malit, këshin bërë gardin. Ku ishte vijë frontit? Maja e malit tonë duke zbritur nga gryka me Zhgoranit. Ose nga pjesa Leklit andeja. Aty ishte vija që ndante? Vija që ndante. Pasaj arritën beteja në atë fazë që kaluan dhe tila dhe u vranë trup me trup, me bajoneta. Dhe ti e more këtë tel? Dhe unë e kam gjetë, e kam pastruar pak sa mund të pastruar. Se si ishte, ku e gjetë telin? Imbuluar në malë, me gurë, me baltë. Kam gjetur dhe kam pastruar dhe sa mund të ashtoja. 80 vjetë që kanë kaluar, pasaj ka bërë, ndryshë ka bërë... E kupton që historie ka mbledhur Mira, teli që ndante italianët? Dhe grekët. Teli frontit, një luftet të të shmëndur që vrau më shumë se 16.000 vetë, edhe që përfundoj si mos më keqë, sepse pastaj erdhën në Gjermanët dhe i shkatruan. Një luft pa fund, varet e njerëzve të asaj kohë janë akoma në tokën tonë, janë të reguluar tani edhe varet e grekëve dhe të italianëve, po trupat të pajtë mbetjet të trupave. Në malë ka akoma, malë i gjerë pasere. Njerëz të pagjetur. Zirër pasere, të pa identifikuar, po që djetë që janë vetë mushtarë. Po që si shvjen njëri u në i moment, në i mosh, në i kohë, kërkon historin, këshu vinë dhe njerëzit që kam pasur gjyshrit, kam pasur sërgjyshrit, ata vinë. Më shumë nga Italia, thotë Mira, po dhe në pak nga Greqia, po vinë, gjithësësi. Vinë, sepse kjo është tokë luftrash, ma dje këto grykra nga Veshgorani në Kolqyrë. Buzvjosës kanë pasur luftra, e kanë parë luftrat huaj, shë përplasje më shumë se vetë tonat. Po ti ke bërë një gjë unike, një gjë që se kanë parë asdikundi. Nësa duket, kjo është e veçanta në Shqipëri që njerës bëjnë muzeume më unike se vetë shteti. Por këta që vinë tani, për shumbull, në camping, që s'kanë interes atil, që duan vetën të bëjnë ecje, këta, që ditën kur i shopin? Po dhe ata kënaqen, është një gjë më tepër që unë mund t'i tregoj dhe... Turizmi historik, pjesë e turizmi dhe kjo. A, këte e paske për bukur. Kjo është shumë e bukur, sepse në fakt, kjo është fundi luftës. Fundi luftës është, kjo është një helmet, ku kam bjell lule, Mira. Se këshu maron, e gjitha. Ti vdes, po së zukesh, transformohesh, dhe lufta transformohet në lule. Edhe Mirës, nuk ka nevojë t'ia thot njëri, se e di vetë këto. Kjo është andot, që mos bëni luftra, mbillni lule.